Ajo është rruga e vetme që lidh Durrësin me zonën e spitalës, një nga rrugët drejt zonës së universitetit dhe lagjes që do të banohet së shpejti me familje që u prekën nga tërmeti 26 nëndorit 2019. E gjithë kjo rrugë paraqitet në një infrastrukturë të rënduar. Rruga në të gjithë gjatësinë e saj është e mbushur me gropa. Mjetet shihen që vijnë në vështirësi sa herë që duhet të përshkojnë këtë rrugë. Pjesë-pjesë gropa të hapura dhe pjesë-pjesë gropa të mbushura me çakull, që e bëjnë edhe më të vështirë situatën. Rruga është e pandriçuar dhe në mbrëmje të vetme që japin dritë janë dritat e bizneseve private që ndodhen në dy anët e rrugës. Puseta të hapura. Është kjo gjendja në një nga rrugët më të rëndësishme të qytetit të Durrësit. Pamjet flasin vetë.